Shkodranët kanë më pak të ardhura dhe investime për frymë në raport me bashkitë e tjera në vend me numër popullsie të ngjashëm. Të dhënat pesimiste janë publikuar nga raporti vjetori USAID për 2017-ën, ndërsa specialisti Fatlum Nurja tregon se ka patur rënje edhe krahasuar me një vit më parë. Dhënat për bashkinë Shkodër janë poshtë qendrit optimiste. Bashkia Shkodrës nuk mund ta krahasojmë me 61 bashki. Bashkinë Shkodër mund ta krahasojmë me disa bashki të cilat janë afër për sa i përket numrit popullsisë dhe territorit. Dhe mund të them që Bashkia Shkodrës nga numri popullsisë është bashkia e katërt, pas Tiranës, Durrësit dhe Elbasanit. Dhe sipas censusit Bashkia Shkodrës ka 135.500 banor. Pra me census, kurse me qenë civili ka 2003 banor. Bashkia Shkodrës në krasim me 3 vite për para ka humur teren, pra mlel, aktualisht mlel të ardhëna rrëth 1500 lek dhe 2000 lek të vjetar për frym, ma pak se sa 2-3 vite për para. Qep një përshkim figurativ, Bashkia Shkodrës, administratën përgjithsi me njët me një orkestrë e cila nuk është harmonike. Është një orkestrë e mala që se cili bjen instrumentave në qef vetë, dhe natyrisht dirigjeni duhet me nërshu që është kryetari e bashkisë, duhet me nërshu mënyrën e administrimit e bashkisë, duhet me nërshu mënyrën e kontrolit edhe të reagimit, duhet me kenë ma hapër në konsultime, duhet me nërtu struktura ma të shpejta, ma efikase, ma eficiente, duke ullur shpenzimet indirekte dhe duke rritur shpenzimet direkte në shërbim, natyrisht edhe investimet, në përmjet një rrish për ndarje të fondeve, duke vu peshen, si thush, kryesore të kajo që i ka mu gjatë të gjithë viteve, investimet. Unë e di se raporti me qeverinë se si ashtë, e di, ka pjesë të vërteta nga aja që thot, ka dhe pjesë të fryra, me gjitha të i rria saj që fondish i zhvillimit rajoneve në bashkit, jo vetëm bashkinë e Shkodrës, po në shumicën e bashkive që cilat janë pjesë e majorancës, ka mungur. Por kjo ka ndodhur edhe vite përpara ku ishte, si thosh, pozicionet ishin të kuota. Pa hiqë kësaj analize, në këtë tabelë flitet për investime nga fondet tuaj dhe nga granti pa akuzuar që ti merr vendimin. Ne kemë matur se gjithë të tjerat. Edhe të ardhmë kemë matur se gjithë të tjerat. Pra, për frym, duke krahasuar bashkitë me numrin të ngjashëm, si thosh, me 4-5 bashkitë më të mëdha. Dhe pra, nëse ti ke më të ardhmë të ulta për frym, nëse ke ti administratën më të rritur, nëse ke investime më pak, ka shumë pak shanse për sukses. Vlasim më thon suksesi dhe kjo mënyrë menaxhimit nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. Nisur nga statistika dhe draft buxheti, afat mesëm i miratuar në këshill për vitin 2017, sërisht pritshmëritë për rritje investimesh dhe të ardhurash janë të ulta, ndërsa suksesi i largët. 2017 unë pres që të jetë akoma më i ulët, që do të thotë parashikimet në 2018 nuk janë realiste, sepse nuk shof ndryshim të instrumentave të cilët bëjnë, si thoshe, administrimin e të ardhurave. Dhe kjo për mua do bëj që 2018 mund të jetë më shumë se 2017, se 2017 do të jetë pika minimale për mendimin tim, pasi edhe të ardhurat për 6 milionë e parë kanë qenë 700 milionë lekë më pak se sa plani. Për 6 milionë. Këshilltari i Bashkisë Shkodër dhe njëkohësisht specialisti USAID thotë se bashkia duhet të reduktoj pagat e administratës dhe të shfryzojë të ardhurat në politika zhvillimore. Në të kundërt, Shkodra do të jetë në sinkron vetëm me mini bashkitë e vendit.